Përshëndetje, miq të nderuar, kudo që jeni dhe nga kudo që po më përcjellni. Sonte do të flas apo do të bëj një analizë. Më lejoni ta quaj të thellë, që prek 3 kënde të një trekëndshi i cili po tund sot marrëdhëniet ndërkombëtare dhe po trishton vendet perëndimore, si dhe ka krijuar një përqarje, një plasaritje mes bllokut perëndimor deri në ato përmasa sa disa nga vendet më të fuqishme evropiane ditë e më shumë po mbesin pa tekst. Pyetjen e parë që dua ta parashtroj këtu si hyrje në shtjellimin apo analizimin e këtij trekançi është, me sa vjen, pse Amerika e la Evropën dhe po kapet kaq ngusht dhe kaq thellë me Turqinë. Për aq sa po mund të kuptoj nga ndjekja e vazhdueshme e shtypit kryesor evropian, sidomos kohët e fundit, në Evropë ka filluar të shfaqet një frikë e sërishme nga lufta e tretë botërore. Përveç kësaj, ka filluar të ndryshohet rrënjësisht koncepti evropian dhe bindja evropiane që ishte deri më tani në raport me SHBA-n, si dhe edhe më e çuditshme se kaq, ka filluar të ndryshohet në përmasa të pa imagjinueshme koncepti dhe pikpamja e qytetarëve evropian, dhe jo vetëm e qytetarëve, por edhe elitave më të larta politike të vendeve evropiane në raport me miqësinë e nevojshme që duhet të bëhet me Turqinë. Kështu, në një anketë që u kry në 10 shtete anëtare të BE-s, me mbi 12.000 pjesëmarrës, 12.600 pjesëmarrës. Më shumë se gjysma e tyre besojnë që Rusia do ta sulmoj Evropën brenda pak vitesh dhe se këto vende nuk kanë sistem të mbrojtjes apo një ushtri të përshtatshme dhe të mjaftueshme sa ti kundërvihet sulmeve ruse. E çuditshmja e rastit e nxjerr nga kjo anketë, nga ky sondazh, është fakti se ky besim është në 85% të vendeve të Evropës perëndimore, që dënë të thotë se niveli i shqetësimit nga lufta e tretë botërore, që do të vijë nga Rusia duke sulmuar Evropën, është shtuar dhe ka arritur pikën kulminante, si dhe për shtypjet e qytetarëve evropian, e sidomos të elitave politike, të liderëve politik, të vendeve perëndimore, anëtare të BE-s, në raport me SHBA-n, ka ndryshuar thellësisht, si dhe ka ndryshuar edhe në raport me Turqinë. Sipas sondazhit të publikuar me 4 dhjetor, para një jave, dhe të cilën e kam analizuar për një 3 ditë në mënyrën më të detajshme të mundshme. Në atë sondazh të publikuar para 4 dite, zbulohet se një pjesë e madhe e evropianëve po e perceptojnë SHBA-n jo më si një shpatimtar i Evropës, po pati Evropa nevojë, por si një kërcënim serioz për Evropën, diçka e pabesueshme. Pothuajse gjysma e evropianëve kanë filluar ta shohin SHBA-n si një aleat i pabesueshëm, bile një numër jo i vogël i tyre edhe si një kërcënim. Dhe e treta, siç e potencova në hyrje të videos, në lidhje me Turqinë, shumica dërmuese e përgjigjeve janë të kësaj natyre. Bile që të përgjigje që lexohen në sondazh, unë personalisht i kam lexuar edhe në titujt
e artikujve kryesor të medjave, gazetave, revistave dhe mediumeve të ndryshme kryesore evropiane. Thuhet aty për Turqinë se Turqia është udhëheci i të gjitha çështjeve. Tjetër, Turqia është një ambasadore e paqes në arenën ndërkombëtare. Pastaj, se është bërë një vend i domosdoshëm për Evropën, pastaj Turqia e domosdoshme për të ardhmen për sigurinë e së ardhmës së Evropës, pastaj Turqia është një qendër geopolitike dhe të ngjashme. BE-ja nuk ka një ushtri të vetme ose ta quaj të unifikuar që mund të mbrojë veten kontinentin e Evropës dhe aq më keq, industria evropiane e armëve ka filluar të bjerë ndjeshëm në terma të nivelit botror dhe janë shfaqur rajone të tjera, shtetet të tjera, si Turqia, Brazili, India e sidomos Kina si fuqi jo vetëm konkurruese në prodhimin e industrisë së armëve, por ja kanë kaluar shumë shteteve evropiane bile edhe si tërsi e tyre. Rritja e madhe e industrisë mbrojtëse të Turqisë ka tërhequr domosdoshmërisht vëmendjen e liderëve politik të shteteve evropiane, pasi që dihet ma e kemi shpjeguar edhe këto, edhe ju e keni lexuar e dëgjuar gjithandej. Në vitet e fundit, presidentet e shteteve të ndryshme të BE-s kanë filluar të shprehin drejt për drejt ose tërthorazi dëshiren e tyre për ta parë Turqinë në anën e tyre në mbrojtje dhe bashkëpunim ushtarak. Në mënyrë shumë të hapur, atë që thuhet nëpër kancelari të vendeve të Evropës, e sidomos në Bruksel, e thanë dy liderët kryesor të Evropës sot. Kryeministri i Britanisë, teksa ishte në vizitë tek Erdogan, e pasti me njëherë kancelari Gjerman Merz, të cilët shumë herë dhe shumë gjëra në mënyrë të hapur, botërisht që t'i kuptojnë edhe qytetarët e rëndëmt, folën për rëndësinë e Turqisë në marrëdhëniet ndërkombëtare dhe për domosdoshmërinë e një bashkëpunimi ushtarak midis vendeve të Evropës dhe Turqisë karshi një armiku të përbashkët, duke aluduar në Rusinë. E që unë mendoj se sidomos deklarata e Merzit ishte e egzageruar, apo të them e një anshme, sepse nëse Rusia është armik tani për tani i Evropës dhe rrezik i saj, një gjë të tillë nuk e mendoj për Turqinë. Politikat baraspeshuese, politikat e mençura të diplomacisë dhe administratës shtetënore në Ankara, të udhëhequra nga Erdogan, edhe pse një kohë të padëshiruara, të papëlqyera, sidomos pas fillimit të luftës së Ukrainës, po dalin se pas këshin qenë të qelluara. Përndryshe, si do të mund që mediumet kryesore në Evropë, në Francë, në Britani, në Belgjik, në Spanjë, në Gjermani, në Holland e Gjetio, ta quajnë Turqinë vend i cili po ruan baraspeshat ushtarake dhe geopolitike në gjithë globin e tokës. Nuk janë fjali të mia, por janë fjali të nxjerra nga artikujt kryesor të mediumeve kryesore të Evropës, si dhe nga sondazhi i botuar me 4 dhjetor 2025. Aty ku e kam gjetë unë, mund të gjeni edhe vetë dhe do të mahniteni edhe ju me përshtypjen e 12.600 qytetarëve evropian se si flasin në raport me Republikën e Turqisë dhe me Erdoganin. Republikë kjo
dhe president ky i cili deri para 5-6 muajve ka qenë në thumë të kritikave. E para, për shkak të çështjes kurde dhe e dyta, për shkak të pozicionit të saj neutral në luftën e Ukrainës. E kemi shpjeguar ne vazhdimisht problemin e grurit, problemet të tjera, çështje të tjera, që ja kanë pa hajrin jo vetëm vendet e rajonit dhe Evropa, por edhe pjesët cepet më të largëta të botës, ja kanë pa hajrin qëndrimit neutral të Turqisë, sidomos kur ishte në pyetje çështja e grurit dhe e plehrave artificial që përdoren në bujqësi. Që kjo mënyrë e të menduarit dhe besimit në Evropë, sidomos në dimensionin siguri dhe mbrojtje për Evropën, e ka sjell edhe Turqinë në skenë si një aktor i pakontestueshëm dhe i dëshiruar dhe i ftuar që t'i bashkangjitet aleancave, jo vetëm si pjesë e NATO-s, por aleancave eventuale që po mendohet të krijohet për të ballafaquar me Rusinë. Evropianët sot, kur tham evropianë se edhe unë e ti, që po e dëgjojmë janë i tjetrin jemi evropian, po kur themi evropian, sidomos në kuptim politik, e kemi, kuptimi është i vendeve perëndimore të Evropës, antare të Bashkimit Evropian. Evropianët sot e shohin me admirim ushtrinë, armët dhe industrinë mbrojtëse të Turqisë dhe pa diskutueshëm duan ta shohin Turqinë për krah tyre dhe në mesin e tyre. Balanca e deri tanishme, e deri para vetëm 5 muajve, kanë ndryshuar dukshëm, ndërsa në 3 muajt e fundit, Turqia është bërë vendi tek i cili vend janë drejtuar syt, jo vetëm të Evropës, por edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në minutat në vazhdim, do të mundohem ta shkoqis, pra këtë pyetjen në fillim që e bëra, fjalin e parë që e bëra, pse Amerika e la Evropën dhe e është kap me Turqinë. Paraprakisht 2 nënpyetje, që edhe ju mund t'i keni parashtruar, mund t'i parashtroni në vete kështu. A thua Turqia u rrit ka shumë nga një mbështetje amerikane nën tavolinë, siç mund të thot dikush, apo u rrit pikërisht pse nuk e dëgjante zërin e Amerikës dhe të Evropës që të parandaloj hapat e saj në 3 drejtime. Ka intervenimi i saj dhe ekspansionizmi i saj në lindjen e mesme, duke nisur nga Algjeria andej e deri në Siri, 2. Në parandalimin e ndërhyrjes, interferimit dhe përpjekjes për një bashkim të kësaj botës turke, nisur nga kufiri i Bullgarisë, të Stambolli këndin, të Edirne, e deri të kufit e lartë, të cepet e Kinës, dhe e treta që nuk dëgjoj, që të ndal hovin e zhvillimit të industrisë ushtarake. T'ju them të drejten, për të dyjat kam përgjigje pozitive dhe negative. Mbase, lexim shkencor, trajtim shkencor është ai i cili së paku një 10% i jep të drejt tjetrit që flet të kundërtën e asaj që e thua ti. Në teoritë politike të marrëdhënieve ndërkombëtare, në diplomaci, në shkencë, nuk ka çdo gjë 1+1. Bile edhe në fe. Në fe 1+1
janë vetëm dogmat e prera, eqimus sala, për shembull, fale namazin, etu zeke, jep në zeqatin, është formë dogmatike që urdhërohet besimtari të bëj. Por, për te kësaj forme dogmative fetare, gjdo gjë nënte është teorike, duke nisur nga shpjegimet e pejgamberit a.s. të sahabëve, të dietarëve deri në ditët tona dhe deri në përfundimin e botës. Pra, edhe atëherë kur them se shëbaja është arsyeja që Turqijes ja dha mundësin të bëj këtë havë, por edhe tjetra se pikërisht për shkak se nuk e dëgjon të kërcënimin e shëbave dhe të Evropës perëndimore, por u përqendrua në një angazhim të pashoq. Erdogan dhe njerëzit e tij arritën që duke mos dash t'i dëgjojnë të tjerët ta se ndërtojnë një Turqi e cila sot më është bërë epicender e shumë problemeve, epicender e shumë çështjeve, tek e cila shihet një mundësi shpëtimi në marrëdhëniet ndërkombëtare. Se cila ma shumë e se cila ma pak, unë e them kjo e dyta është ma shumë. Se nuk i dëgjoj të tjerët teksa interferonin në punët e brendshme të Turqisë, por u besatua kombit turk, me gjithë opozitën e fortë që ta këshyren punën e tyre, të shfrytëzojnë resurset nëntoksore të tyre, të bëjnë politika zhvillimore dhe t'ja presin me gërshan, lapsin e gjithë asaj opozite, qoftë si media, qoftë si aktivitete opozitare, t'ja u presin rrugën të gjithë këtyre nëse këto po shkonin në dëm të së ardhmës së kombit turk dhe të Turqisë. Një pyetje tjetër që ndërlidhet me këtë që po e shpjegoj është, pra, si erdhi puna deri këtu dhe cili është shkaku kryesor, apo cilat janë shkaqet kryesore të krijimit të kësaj atmosfere midis shëbave dhe Evropës, midis Evropës dhe Turqisë dhe në të njëjtën kohë midis këtyre dyjave Evropë, Turqi, Amerikë dhe Rusisë dhe alatëve të saj në anën tjetër. Do të mundohem me e shpjegue. Qartë që cilat janë, edhe njerë po them, cilat janë arsyet kryesore në Evropë, që trajtohen në Evropë, që e boni këtë shëban Donald Trumpin të jetë kaq i ftohtë dhe kaq i padëshiruar për një pjesë të madhe të qytetarëve të Amerikës. Si erdhi puna deri këtu? Dëgjoni miq, nuk është çdo gjë e rastishme. Qarqe të shumta të caktume që në Amerikë njihen si Deep State, shteti i thellë amerikan, dhe e dyta, qëndrimet, politikat e presidentit Trump e kanë vendosur sigurinë e kontinentit evropian në pozitë të dytë, në shkallë të dytë, dhe në shkallë të parë e ka qitë që kjo shteti i thellë dhe presidenti amerikan, administrata amerikane, që kjo mendësi amerikane që ka ardhë këto, e ka qitën në shkallë të parë, në rëndësin e parë, forcimin e krahut jugor të NATO-s. Për shkak të dy gjërave, për shkak të rëndësis të pak kontestueshme të detit të zi, dhe dyta, për shkak të rëndësis së ngushticave detare që Allahu i madhreshëm ja ka falë Turqisë. Dëgjoni bre miq, jo rastësisht po mdoket Sultan Mehmet Fatiho me vite të tëra
dhe me ato 10.000 viktima e shuheda e dëshmor insiston të marrë Stambollin. Dhe jo nuk është e rastishme pastaj që bota e krishter, sidomos ortodokse, kur ma nuk ka mujt me u pajtue me kombin turk, me perandorin Osmane të atëhershme e as që pajtohen sot. S'mujn me harrue. Humbja humbja e Konstantinopoljes, e vendit të perandorit Konstantin, e bazës kryesore të kishës ortodokse, vend që i ndërthur jo 4 anët, po 40 anët e botës, për botën ortodokse dhe perëndimin në përgjithësi, është një damk, apo është një plag e pa shëruar në mendesin krishtere perëndimore në përgjithësi e krishtere lindore ruse në veçanti. Andaj Sultan Mehmet Fatiho përmendet, nëse janë hadithe të qëndrueshme, edhe në hadithet e pejgamberit se lideri më i mirë është ai, ushtria më e mirë është ajo që një ditë do ta çlirojnë Konstantinopolin. Shkon deri në formate, nuanca dhe trajtesa edhe religjioze, teologjike, bile tekstuale të shenjta në Islam. Tash, me që ky Stamboll në dorën e Turqisë, që ky jug i krahut jugor të NATO-s, në të cilën është deti i zi në alt, dhe ngushticat të cilat ja ka fal, ja ka dhuruar Allahu, e Bosforit, e Dardaneleve, pastaj deti e Gje poshtë, pastaj tash projektin ndër më gjigantët në historinë moderne, kanali i Stambollit, për të cilën Erdogan ka hjek shumë ka hjek, derisa e ka bind, të thëmë kështu, e ka bind popullin e opozitën që shpifke, shumë ka hjek derisa e nisi marimin e kanalit të Stambollit, që mesa shihet ka me qenë një alternativ, jo rajonale, po për nga rëndësia edhe e kanalit të Panamas, edhe e kanalit të Suezit. Përshka, sepse ka me u lëviz, animo masit të ndreqen raportet Amerikë-Rusi, kanë me u lëviz rrugtime tregtare në për rrugën e mendafshit që kalojnë edhe në për Turqi dhe manalt pak aty ka deti i zi në përmes kanalit të Stambollit dhe ngushticave që i ka në dorë Turqia. Pra, miq, që kjo strategji amerikane që është duke i dhenë hov, po i afrohet Turqisë në dëm, në shpinë të Evropës, nuk bohet në mënyrë aq të verbër, aq të pakontrolluar, sa të cilësohet, etiketohet, analizohet nga ignorantët se administrata e Donald Trump apo Donald Trump po vepron saba ndryshe, nakshëm ndryshe dhe në mënyrë të pakontrolluar sepse na qenë ka një biznismen. O zotni, me qenë biznismen i suksesshëm në biznes, në nivele globale, pa pas një aftësi të 6, a një 7, një ndjenjë 6, a të 7, ma e një men që ta, kur nuk mund është me arrit. Provoje vetë, e kam provue shumë kushi. Pa pas qatë shqisen e 6, prandaj, unë edhe në politikën kosovare e kum pa gabim që njerëz e suksesshëm jashtë në afarizëm që nuk është punue të jenë pjesë e përhershme e porosisë e qeverisë koalicion e pa koalicion, që t'ju jipet ministria e jashtme,
që të shfrytëzohen aftësit, afinitetet, resurset e tyre në raporte me njerëz të mëdhaj vendimmarrës. A jeni të e pa, edhe po më kuptoni për cilin e kom fjalën, na? Dhe nuk është vetëm Bexhet Pasoli, po ka edhe a jeni të e pa tash. Erdhi puna që marrëdhëniet ndërkombëtare të ndreqen e prishen veç sa ti sa une, sa po merr ti sa po marrone, jo ti dush me marr më pak, jo ti dush me marr më shumë. Ekonomia gjithmonë ka qenë faktor determinues. Por erdhi koha edhe e pruni Trumpin ashtu që gjuha diplomatike e kaluar, ajo klasikja tradicionale, ma të mos ketë vlerë. Me shkru fjaline, ku be bën presje në qyshe, teke, veç sa ki në tavolin dhe sa ki me dhanë. Prandaj në biseda me shok, kur bisedoja kështu, ku më thonë se këta njerës të sukses shumë në afarizëm bot, këta do të më konë, do të mi lutë, bënu pjesë e qeverisë. Bënu pjesë e pandashme e presidencës. Krijoje një institucion të caktuar që bën Amerika e shumë shtetet botës, që të menagjohet nga personat e këtij. Sepse ka të mira, tash të puna e qësoj shka po flasune. Ngushtica e Bosforit, e Dardaneleve, kanali, ky tjetri, deti i zi, ka në synin e Trumpit ma, për te një interesimi strategjik ushtarak, e ka rëndësien pikërisht ekonomike që është shahdamari i strategjisë së sigurisë kombëtare të Evropës që e spjegova në 2 videot e kaluara. Strategjia e sigurisë kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës është term i ri, të cilën jo shpesh ju ka ra me dëgjue, por që po trajtohet nga njerëz të niveleve të larta që i kuptojnë marrëdhëniet ndërkombëtare dhe sene. Strategjia e sigurisë kombëtare të Amerikës sot është shahdamari i lëvizjeve të gjeopolitikës në botë dhe është sekuenca kryesore për të cilën Amerika ushtërinë nuk po e fut në luftë, po i fut miqët e vet. Jo në luftë, por po i fut dhe po i përdor, po krijon miqësi të reja mbi baza ekonomike për ta realizuar që strategjitë sigurisë kombëtare. Vetëm sa ka ndikim ekonomik në vendet e ndryshme. Shtetet arabe, një digresion. Shtetet arabe janë të kënaqura me gjithë luftat e këto vrasjet e viteve të fundit. Dëgjojeni me vëmendje që ju lutem, Shtetet arabe, një numër jo i vogël i tyre, janë të kënaqura me politikat e reja të shëbave edhe për një arsye shumë e rëndësishme. Shëbat kanë poshuar së manovruari apo së imponuari të ideologjive, politikave të ndryshme, mendësive të ndryshme në lindjen e mesme. Çka po du me thonë? E kanë pa shëbat se me avçu demokracinë me zër, ose hajde të drejtat e njeriu, të drejtat e gjinive, këndejet të kanë konë hapi gabushëm. Do është kanë arrit qëllime për kohët e tyne. Por sot jo. Vendeve arabe është duke i ju thënë nga administrata amerikane, ndesh sunni, ndesh shii, ndesh ateist, ndesh katdush, ndesh demokratik, ndesh centralisht, ndesh mbrete, ndesh kryeministë, shka dush bëna. Në raport me mu ki mu konën mirë veç. Ki me i rujt interesat e mia. Arabët janë gëzu shumë, sepse kjo e ruan deri diku status quo-n politike të udhëhecive politike të vendeve arabe. Ata njëherë janë akomodu nga zarfi, është qaj damar që hec të poshtë dhe vazhdon më tutje, me gjithate Arabët janë të gëzuar e do të gëzohen të gjithë bota muslimane se nuk do t'i zërcatin ma me lloj laicizmje, sekularizmje, lloj demokracie e prallat të tjera që unë i kum dit, por që edhe ju tash po e sheni, po e shë këtë bota, se pas këshin qenë vetëm masha, mjete për imponimin e politikave globale të cilat janë udhëhequr nga bota perëndimore. Dhe kjo botë perëndimore që ka vepruar si një kuti,
si një ekip është shkarmoqma, nuk ekziston më, jenë prish raportet me saj, po flasën në këto Evropa e Amerika sene dhe po dalin në pa gjana të tjera. Po kthejnë atë që kjo puna e qësaj strategjisë amerikane të forcimi i krahut jugor të natës. Ku është synimi këto? Çka po synot, çka po du me thonë dhe çka është u veprue atje thellë dikon në qarqe vendimmarrëse të politikave të mëdha globale në Washington dhe në New York. Synimi kryesor, me që të nderuar, është quarja përpara e kësaj strategjie, duke krijuar marrëdhënie të reja, të mira, të afërta miqësore, aktualisht të tensionuara midis kujt? Midis Turqisë dhe Greqisë. Dhe duke i vendosur ato brenda një kuadre miqësie së paku për një 4-50 vjet. Pyetja bazë e pikës së parë, e këndit të parë që ti trekan që këto është. Nga çka varet miqësia e mundshme midis Turqisë dhe Greqisë, të cilën e dëshiron Amerika kaq shumë dhe e cila po i shqetëson vendet evropiane. A jeni tu përcjell mish ku u nisa dhe ku erdha, cila është një prej degëve, apo degëzimeve të kancerit që është duke i erozionuar hëngër nga brenda marrëdhëniet brenda perëndimore evropiane dhe amerikane. Cila është pra ajo bërtham që mund të afron Turqien dhe Greqien e që shkon në paralel me interesat amerikane, por që po i shqetëson vendet perëndimore, vendet e Evropës perëndimore. Kjo është vetëm dhe vetëm ishulli i Çipros. Çipro, kur është invadu Çipro, jenë bo programe shumë të mira, kështu turqit po vriten e persekutohen sen edhe në atje në Turkistan, brenda Kinës. Po pse s'po intervenon Turqia atje që intervenoj këto? Nuk ka puna veç të forca, se mundet me bo zarare atje mrena. Ta dini, mundet me bo zarare. Shtetet e mëdha mund me bo zarare në përmes pakicave në shtetet tjera. Por për shkak se turqit ose Çiproja e kanë ditë se është një zonë shumë strategjike dhe ja erdhi puna që pikërisht kjo Çipro, si ngushticat nalt, si kanali i Stambollit të jetë pikë nevralgjike e marrëdhënieve të pabesueshme deri para 4-5 muajve midis shëbave dhe Turqisë. Para ata që nuk e din, e para ata që e din, le të bojnë sabër të mi dëgjojnë këto një 4-5 pika, para ata që nuk e din, në syrin e shëbave. E kur thom në syrin e shëbave, ju me njerë logaritme se jam të folë për faktorin kryesor, që she më së largu, bile edhe më largë se vendet evropiane për shkak të fuqisë që ka, konstelacionet ndërkombëtare sot, Evropë, Amerikë, Evropë, Rusi, andej, mund të kontriboj pozitivisht në favor të strategjisë e sigurisë kombëtare amerikane vetëm Turqia. Pra, vetëm Turqia mund ta luajë rolin sot e dëshiruar për Amerikën në raport me Rusin. Se shka e qyshe tek nuk po hupi ko me i shpjegue në detaje, sepse edhe i kam shpjeguar deri më tani. Por, si pika po i numroj. Vetëm Turqia mund të luaj rolin e dëshiruar për Amerikën në raport me Rusin. 2. Vetëm Turqia mund të veproj në dobi të strategjisë amerikane me vendet
turke të Azisë qendrore. Do me thonë në raport me stopimin e Rusisë ka ato vende. A dhe bishka do me thonë ato vende me qenë nën kontrol, apo jo në koordinim me Ankaran, ndërsa Ankaraja mike e pa kontestueshme e shebave. A dhe shka do me thonë më ja prej rrugën, më ja marru një gardha të me thera, të pa ka përcyshëm Rusisë për me dalë të poshtë. Jo vetëm si fizikisht, por në të gjitha rrafshet. 3. Vetëm Turqia mund t'i prish balancat ruso-greke si një potencial i mundshëm, i rrezikshëm për Sheban. Megjithëse që Greqia miq është vend mik i shebave. Dhe për shkak se është i tillë, Evropa, sidomos Gjermania, kanë dhënë qindra miliarda dollar në Greqi kur paraqitej ose kur ballafaqoi me bankrotim. Megjithëse që është kështu, kjo Greqia është Bizanti. Është pjesë e asaj perandorie bizantine, është ortodoks kafeja dhe është krah i djathtë i Rusisë me Serbien për interesat e saj. Qëtë balancë të mundshme, qëtë rrezik ruso-grek të mundshëm të ardhshëm mund të aprish dhe që montoj vetëm Turqia. Se herë që prek interesat e Turqisë dhe se herë që prek interesat që to shka po i përmendi të strategjisë sigurisë kombëtare të Amerikës. Është faktor shumë i rëndësishëm në te. Tjetra, vetëm Turqia mund të veproj dhe mund t'i çojë përpara strategjit amerikane në Siri. Pati përpjekje bile edhe izraelite për ta fragmentizuar, edhe po folje me gramatik, për ta për ta coptue këtë Sirien, edhe për ta bo shtetin kur të Alevijet, tërtmërte, bla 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 kurgjeq. Interesi Turqisë është Rusia, interesi Turqisë është Siria me qenë e unifikuar, e interes i Amerikës është ajo që është interes i Turqisë dhe tërthorëse. Dhe Turqia është ajo që mund t'i çojë përpara politikat amerikane të interesave amerikane në Siri. Aty u kon problem Rusia, meq, këta me pa tash të Libia. Aty u kon problem Rusia, aty u kon problem Kina, aty u kon problem Irani, zate në përmes Iranit këto dy shtete superfuqit e botës kanë vepruar, më falni. Për te i kësaj, vetëm Turqia mund të ndikoj pozitivisht për Amerikën në shtetet e gjirit arabik. Ju a kujtoni se Katari, ju a kujtoni, thoi që për me keni kujtue, a kujtoni se Katari hajt bish qashtu pse do Turkija një Turqet ja likurën pak më të barë se Arabe jasane është lidhë ka shumë ngosht me Turqijena. Katari konsiderohet sikur një kushtimisht tamar, mos të mire kështu tekstualisht, si një krahin e Turqijes. Ushtria, sen, investimet, paret aty janë sigur midis dy vllaznive ende të padam. A kujtoni se rasishta? Po natyrisht se jo. Sepse është interes i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të ballafaquar me Kinën dhe Rusin aty. Në pyetje janë vendet e pasura me naftë që nuk e din fundin e pasurisë dhe të paras e dollarit në shtetet arabe të gjirit arabik apo gjirit persik. Vetëm Turqia si e tillë mund të ruaj balancën në ato vende. Së fundmi është paraqit, si që spjegova edhe tash, i është dhënë rasti mu të regue, nëse bëhet nxënës i dëgjuar si ai thupra e mësuesit, i është dhënë rasti edhe Arabi Saudite, e që mendoj se ka me quhe edhe këtë rolin e dytë mirë përpara. Tjetër, vetëm Turqia mund të zbe ndikimin rus dhe arriti të zbe ndikimin rus në Libi.
pastaj ku në Mali dhe e qetën Francën për atyjet, pastaj ku në Somali, pastaj ku në Etiopi, pastaj ku në Somaliland, pastaj ku në Etiopi. Bile, ka mohabete, po përzien se Turqia ta luaj një rol pozitiv, po thon, me gjermat më janë thuza pozitiv për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për interesat të veta edhe në Nigjeri. Sepse vend antar i OPEC-ut, një ndër vendet më të pasura në botë me naftë, që e kum shpjegue kur kum fol për jugun e Sudanit, e luftën në Sudan, e kum lidh atje se Amerika po e çorton e po do mira Nigjerisë, se kishe Nigjeria po i prek pakicat ose të krishterët aty për do vorra për do sene. Puna e naftës. Bile Turqia mund të luaj rol pozitiv edhe me Madurun e Venezuelës dhe ka bisedime ose ka përpjekje që Turqia të veproj në këtë drejtim që shkon në favor të ekonomisë së vet dhe të këtyre interesave për strategjinë e sigurisë kombëtare amerikane. Tjetër, vetëm Turqia ka mund të parandaloj ndikimin evropian të dëmshëm për Amerikën, në përmasa të dëmshëm për Amerikën në Afrikë, në disa vende afrikane. Gjvagnerin, Francën, sen, ka, që aty ku u konë Rusia, e ku u konë Franca, që aty është Turqia ma në Afrikë. Dhe është duke kooperuar baja e mirë me Washingtonin. Pastaj, vetëm Turqia mund Turqia me marrëdhëniet e saj të shkëlqyera me Pakistanin mund të zbe rrezikun potencial të mundshëm të Indis në raport me SHBA-t. Ani pse sot India është një çekan amerikan kundër Rusisë, po mendoj kundër Kinës, ani pse Pakistani është aleat i Amerikës, raporti i pabesueshëm, përtej diplomatik, e përtej midis dy shteteve, midis Turqisë dhe Islamabadit, Pakistanit, është si parandalim i një kërcënimi të mundshëm të një Indie aleate e Kinës në të ardhmen, armike e Rusisë. Turqia e ruan qatë balancë. Dhe, meq, në Evropë, në raport me rrezikun rus, edhe një vend tjetër mund të çoj përpara strategjinë e sigurisë kombëtare amerikane, ashtu siç e do Trump dhe Washingtoni. Veç edhe një vend, dhe ajo është Gjermania. Historikisht, raportet turko-gjermane janë raporte shumë të afërta. Nuk ka vend evropian apo perëndimor me ndonjë vend jo perëndimor që kanë krijuar raporte historike, miqësie, tregtare, sa ka kriju Gjermania me këtë perandorin Osmane fillimisht dhe pastaj Gjermania me Turqinë. Me i këshyr, me i studiue, me i lezu ato studimet, ato revisat që i përmeni ka njere, raportet turko-gjermane të thujem vllazni. E po për nga atëre konfliktet e sene, vesh kur jam pyetje interesat. Për këtë arsye nuk dohet me hangër tunç fjalën e pozitës apo të opozitës në Kosovë, kur thonë se na prishi me qëta, na ka pas prish me qëta. U prish qëta, u shkatru 20 vjetë, kur gjë së shbohe, që këto janë këtë pralla politike për konsumet të brendshme. Raportet e shteteve me shtete krijohen vetëm mbi baza interesash, afat shkurta, afat mesme, afat gjate. Edhe Kosova në raport me Amerikën ruhet për aq se është vetëm interes amerikan. Ju betohem në Allahun. Në edhe krejt se gjade mu bohe. Krejt mu bo shinat të trenave. Po nuk ju dashtëm Amerikës, Amerika nesër e leket vend këtu. Raportet turko-gjermane kanë qenë të ngjizura shumë ngusht, shumë interesante që nga koha e germanikëve atëherë. Dhe fiseve selgjuke, pastaj Osmane, se ku me di qysh jenë lidhë kështu. Edhe gjatë luftës së parë botnore, Turqia ka qenë në krah me
Gjermanien edhe gjatë luftës së dytë botërore nuk hy në luftë për shkak të kërkesave të Gjermanisë edhe pas Gjermanisë. Pra, kur i shihni, këto po du me thënë, kur i shihni tendosjet gjermano-turke, deklaratat të naj ministri, të naj shoqate, të naj LGBT-je tërtmërt, më falni shprehje me këtë fjalën tërtmërt, po dini se është puna për një interes aty, për interes që i ndanë dishka, sikur vllazën e të vllaz, sikur kusheret, sikur njerëzit e një partije, sikur partit në një shtet dhe të ngjashme. Është e pamundën që dy individ të flasin me një gjuhë gjithmonë dhe kurrë, qoftë edhe në marrëdhënie bashkëtorëve. Kjo e ka personalitetin e vet, ai tjetri e ka të vetin, në të shumtën e rasteve pajtohen, mund të mos pajtohen. Pra, raportet turko-gjermane të mira edhe në këtë pikë të cilën unë po flas tani shkojnë në paralel apo shkojnë në dobi të strategjisë së sigurisë kombëtare amerikane. Kështu, miq, sipas SHBA-ve, sa më e drejtë, edhe nëse e mundimshme, të jetë çështja e Kipros, aq më i fortë do të jetë krahu jugor i NATO-s që po i nevojitet Donald Trumpit në raport me Evropën dhe në raport me Rusien. SHBA dëshirojnë që ose pse gjithë këto bre burr, SHBA qartë po dëshirojnë që në mesdheun lindor, që aty ku shpoj i ke, a ju kujtohet kur bëjsha statuse ka 20-30, që i përcjellësha, ku shpojshen ajo Ania Reise, Sanje Piri Reise në mesdheun lindor me gjetë nafte, me gjetë gaze që këtu u kallë, Izraeli, Egjipti, Franca, i qunë anijet luftarake me sulmue këtë Turqien, po e panë seriozitetin e Ankaras që i drejtoj raketat edhe u ndal u tërheqen anijet luftarake të Francës, u tërheq Greqia, se i boni be Erdogani, po flasë për këtë gjuhën e muhabete, i boni be Erdogani Sirije, kësaj Greqijes, si kur tanë Soqileri, zonja e madhërishme e dikurshme kryeministre e Turqisë, që i pati bo be Greqise, po nuk i heke tankat që i kenis të himara atje për me hien të i të lumi shkumbin, këna me djegën rajonin, po fillimisht Atinën, dhe u qetësue. Synimi kryesor këto, përveç strategjisë tjetër, është që SHBA-ja të ketë dhe të rritë ndikimin e saj ekonomik dhe tregtar në mesdheun lindor, e kjo mund të arrihet vetëm me një kusht, në përputhje me rrethanat që po mundohen t'i krijojnë aty tani Turqia dhe SHBA-ja. SHBA dal nga dal kanë fillu të ndërmarrin hapat e nevojshëm në këtë drejtim, fillimisht duke i identifikue problemet serioze midis Turqisë dhe Greqisë dhe duke u munduar që t'i zgjidhin ato. Nëse ja arrin që ta çon këtë projekt përpara, administrata amerikane atëherë do t'i vret kushtimisht 2 zogj me një guri. Një, do të stopojnë Rusien, si kur kinën të Grenlanda atje, dhe të kanali i Panamos, do të stopoj shtrirjen e mundshme të Rusis ka Greqia, dhe e dyta do t'ja krijoj një konkurrencë të fortë vendeve veriore të Evropës perëndimore, nëse këto eventualisht marrin hapa për krijimin e ndonjë aleance të mundshme kundër përtej aleancës ushtarake të NATO-s, kundër interesave afatgjata të Amerikës në Evropë dhe në botë. Pra, dy qenkan çështjet kryesore të cilat e kanë ndryshuar sistemin global. Si rezultat edhe i fuqizimit të Turkisë, si rezultat edhe i ardhjes së mendësisë e cila e prunja dhe Trumpin, deti Egje dhe Qiproja. Unë personalisht, deti Egje atje të Grykat edhe Qipro ka poshtë. Unë besoj bindshëm se zgjidhja e Qipros varet
në të ardhmen, jo vetëm nga qefi e vullneti kjo fontan dëshirave të shëbave, sepse me dhunë nuk arrijet, por varet shumë nga kinatësia që do të përfitojnë dy palët ndërluftuse për Qipron. Edhe ajo është Turqia dhe Greqia. Qëto, shka po e thëmë, e bazoj edhe në studime të hollësishme që her pas here po dalin në për media dhe që po i bën administrata amerikane. Me sa po shihet të nderuar miq, nëse nuk ju lodha, do të propozohet një rrugë e mesme në zgjidhjen e problemit të Qipros, rrugë e mesme e cila as nuk do t'i kënaq shumë ambicjet e të dy palëve, por as nuk do t'i le pa kurrë. Ambicia e njerëz palë e Greqisë është që Turqia të mos ketë pjesëmarrje hiç në Qipro, ndërsa ambicia e Turqisë është që ta ndan me gardh me kufi shtetënor atë pjesën të cilën e ka nën kontroll. Çesaj pune, jore tash, vizita e Starmerit, a ju kujtohet kur folsha fjalë të mëdha me tituje me sene, vizita e Starmerit po i treket në dorë Erdoganit e sene e qyshti po thue që ky pro Turki, pro sultani, pro Erdoganit qysh po thet për Starmerin. Këshire tash, meq, ndërthurja e videova, përcjellja kronologjike e ngjarjeve të mëdha, po flas me një ton, sado pak, kështu sarkazmik, por shumë seriozisht, me modesti. Pa i pej balanit be u pake për ato shka ka syje dhe shka i përcjell çdo probleme. Se Starmeri në fakt shkoj në Ankara me e lut Turkien, me e lut Erdoganin që mos me i bo problem bazave britanike shka janë në Qipro. Sepse Evropa ka nevoj, sepse Britania ka nevoj, sepse jemi aty edhe për kundër Rusis, sepse jemi duke kontrolluar edhe Greqin, andaj mos na krija probleme. Sepse Britania, kjo Turqia, ja pa të bo kusht Britanis, edhe Gjermanis, se që ka zdit i keni edhe me hek bazat për atyhet. Për shkak se filloj mu bo Qipro pazar pa të zot, shtëpi pa të zot, kush hyne. Fitoria e Greqis në këtë rast është, pra, që Qipro të mos shkoj krejt me Turqin, ndërsa fitoria e Turqis, Qipro të mos shkoj krejt me Greqin, por është një edhe dishka më shumë se për te i kësaj. Turqia në përmes qësoj marrëveshje me Greqin, me gjithë që në një luftë të vazhdueshme me ta, me një armiqësi shekullore me greket, qysh nga koha kur Greqia vret me qindra mijëra musliman, në mesin e tyre dhe shqiptar me etni, pas shpërbërjes së Perandërisë Osmane, dhe e kanë rrej shpulla gojës, me konop të lakt e kanë rrej sultanin të cilin e qoj në Selanik, dhe lidhur me konop e kanë ngrej zhag, si kur të ishte nej iq mendur në për rrugët e Selanikut, kombi turk, Turqia kur nuk i harron ato sene makabër që i kanë bohe mbi turqit në Greqi. Megjithatë, Turqia është e kënaqur që me një paqe të mundshme aty e fiton edhe diçka shumë më të madhe. Izraeli viteve të fundit, kohëve të fundit, e ka shndru Qipron një bashkë të babës së vet. Dhe marrëveshja paraprake me Starmerin, ulja e tensioneve me Mercin e Gjermanisë, parafrimi me Greqin, në shpinë, të jaruj shpinën vazhdimisht Washingtoni zyrtar, Turqia ka shpresë të madhe se do ta dëboj nga aty ushtarakisht dhe ndikimin e më pastaj shumë të Izraelit. Nga që kjo, jo me që të nderuar, nga që kjo konstelacion lidhne edhe punën, nga që kjo marrëdhënie turko-amerikane që po e shpjegoj. Edhe në raport me Evropën, lexone konstelacionin tjetër, atë të mundësisë së pjesëmarrjes së ushtrisë turke në Gaza, pjesë e vendeve
e programit paqeruajtës atje, dhe e dyta, shikojeni nga që kjo perspektiv, shikojeni suksesin apo mos suksesin e Turqis në Siri në të ardhmen, dhe e treta, shitja apo dorëzimi i F-35-shëve. Qëto 4 sende shikoni nga perspektiva e raporteve të reja që po bohën këto. Po, çështja e luftës së tretë botërore. Pika e tretë është, e qati sondazhi, kom edhe një 3-4 minuta, lufta e tretë botërore. Meq, synin tem, si qytetar i rëndëm që nuk është ndaj strategjist i arteve ushtarake. Unë mendoj se luftat rajonale dhe lokale kanë dallim shumë të madh prej luftave globale. Luftat rajonale ose lokale vinë si rezultat i mosmarrëveshjeve të gjata midis dy vendeve, por edhe rajonale që mund më kyçën 2-3 vende për lumej, për pjesë kufitare, për ndaj pasuri, për ndaj sene. Por luftat lokale kur në historinë e njerëzimit, të ke fundivisht 2 kemi pasna botnore, luftat lokale nuk e kanë fuqin, intenzitetin, ato dridhjet tektonike të brendshme, rrezikshmërinë sa të shkaktojnë lufta botnore, lufta globale. Prandaj, unë mendoj se as lufta në Ukrainë nuk mund të shkaktoj luftën botnore, as lufta civile siriane nuk mund të shkaktoj luftën botnore, as konflikti Pakistan-Indi nuk ka mujt, andaj edhe nuk e ka shkaktu luftën botnore, as konflikti në Azerbejxhan, Armeni, Kambodja, Tajland dhe të tjera, bile luftën botnore nuk mund të shkaktoj as pushtimi i Tajvanit nga Kina, sepse është lokale kështu. Kush mund t'i shkaktoj atë? Kush mund, si nisin luftat e botnore? Me njerë shëja sytë luftës e parë. Nisin për shkak të kolonive, të pasurive në ambiente shumë të zgjeruara geografike. Koloni quhen ato. Për shembull, Spanja, Franca, Portugalia, Holanda, e që besa edhe Franca, kam pas koloni të shumta, e mbrapa ka pasmetën Gjermania. Gjermania si një gjen që nuk e nin vetën kur nën kombet e tjera të Evropës, ka pas nevoj të zhvilloj një luft e që u bëhe botnore për teritore dhe pasuri së pakus qaq sa kanë marrë vendet e tjera evropiane. Nuk ka mujt me pa veten në atë nivel. Edhe lufta e dytë botnore është vazhdimsi e luftës së parë botnore. Përderisa shtetet kolonialiste, grabitçare të quaj kushtimisht, e kishin vjedh e marrë e eksploatue botën, Gjermania kishte metën një hap mbrapa, 2-3 hapa. Andaj Hitleri, mendësia naziste, tu e konsiderue veten të zgjedhurit e Zotit, fillon luftën e tyre kundër hebrejve, të cilët i shishin edhe si eksploatues të pasurive të brendshme të Gjermanisë. Jo se ka pas diçka gjenetike, jo, krejt puna është si të lufta e parë botnore. Hitleri, nazistët, mendësia e re gjermane, e shihte veten të shkelur në raport me kombe tjera. Andaj, nga brenda dohet pastrimin e Gjermanisë, ndaj atyre të cilët po e eksploatonin ekonomit, bankat, kejt dorën e tyre, dhe nisjen e një lufte të zgjeruar që u bo pastaj globale, lufta e tretë botnore, për shtirjen në dorë të gjerave të tyre. Një ndër arsyet kryesore që e krijojnë luftën globale janë, përveç këto që i thash, edhe krijimi i aleancave. Nëse pa aleanca s'ka luftë botnore. Nëse që ky raport i Amerikës me Turqinë shndrohet në një aleancë të pa imagjinueshme sot, krejtësisht tjetër fare nga aleanca që e ka pas tani nëpërmes NATO-s me vendet perëndimore, mund të pritet ndonjë luftë në të ardhmen. Përndryshe, në mënyrën siç po shkon sot, thirrja në luftën e tretë botnore, rreziku për luftën e tretë botnore është mashtrim mediatik i konspiracionistëve dhe është frikë
që vije aty për aty, por që nuk ka bazat të qëndrueshme nga të cilat bota sot dhe Evropa perëndimore me patjetërsisht do të ruhet. Natën e mirë.